Mbretëresha e paduruar. Njëherë një kohë, në një mbretëri të largët, jetonte mbreti Trevor dhe mbretëresha e tij e dashur Helia. Trevorin e donte gjithë mbretëria, sepse ishte njëri i dashur dhe i drejtë, ndërsa gruan e tij e përshmonin shumë, sepse ishte jashtëzakonisht e paduruar. Sa shumë që povonon për të më krehur flokët e mi. Me falni, madhëri, po ky stil flokësh është shumë i ngatruar. Si guxon ti kthesh fjalën mbretëreshës? Largohu menjëherë nga ky pallat. Oh, Helia, pse e bëre këtë? Ajo e shkreta po mundohej shumë. Ajo ishte shumë e ngastë. E dashur, duhet jesh më e duruar. Shpesh ndoste që padurimi mbretëreshës prishte qetësi në pallat dhe mbretit i duhej gjithmonë t'i rregullonte gjërat. Helia, nuk duhet të kishe folur ashtu ministrave. Ato flasin shumë ngadalë. Atyre ju duhet të mësojnë të flasin më shpejt. Po të flisin më shpejt, nuk do i kuptoja dot. Shiko, Helia, të kam sjell diçka që ty të pëlqen. Zambak? Oh, sa më pëlqejnë. Mbreti Trevor vriste mendjes se si ta bënte gruan e tij të ishte e duruar. Një ditë ai po shfrynte fort, duke u ankuar shumë për Helien. Nuk arrita kuptoj. Ajo ishte shumë e sjellshme dhe e dashur para se të martohej me mua. Po, ishte e paduruar dhe atëherë, por tani po bëhet edhe më keq. Madje po bëhet edhe më egoiste. Ajo ndryshoi pasi u bë mbretëresh. Çfarë është ajo? A ka kjo i të marë? Një fëmijë? Po ti nga dole? O, voglushje e shkret. E të shkojmë në shtëpi. Më thoni, ku është tani Trevori? U bë shumë kohë që ka dal. A e ka vetëm 10 minuta që ka dal prej këtu. Çfarë? Mos më kthyet gjë fjalën mua? Helia, shikoje, gjeta këtë fëmi, po pluskonte në përrua. Një fëmi? Por si, Një shënim? Kush do qoftë ai që gjen fëmijën tim, i lutem të kujdeset për të. Çifti u befasua shumë, por mbretit i pëlqeu mjaft fëmia dhe vendosi të arriste atë në pallat. Ty do të të quajmë Lian. Liana ishte një vajzë shumë e dashur dhe shumë e bukur. Dhe me kalimin e viteve, ajo u rrit dhe u bë një vajzë e bukur. Oh! Më falë, zotri, a jeni mirë? Oh, mirë jam, faleminderit, madhëri. Ajo shumë e dashur, a nuk mendonë se duhet të mbaj ajo kurorën? Hesht! Po të na të gjojmë mbretëresha, do të na flak në qeli! Më shumë pun e më pak fjalë, më i vajzë budalaqe. Dhe vërtet, në pallat mbaj një kurore veçantë. Dije nga të gjithë se ajo kuror shkëlqente dhe jepte fuqi magjike personit që do ta meritonte. Por ajo nuk ishte shkëlqyer prej shumë vitesh. Kjo e kishte zemruar shumë mbretëreshën. Një ditë, Liana filloi të eksploronte të gjithë pallatin. Ndërsa shëtiste, mbërriti tek një kullë e ndaluar. Wow, sa kullë gjatë qënka, pas ka dhe gjithë këtë derë. Ajo shkoi dhe e shtyu derën misterioze me të gjithë fuqinë e saj. Sa e rëndë që qënka. Po pse qënka këtu kjo kuror? Dhe ndërsa po i afroi, kurora papritur filloi të shkëlqej. Ajo u mahnit prej saj, por kishte frikë ta prekte. Më mirë po shkoj t'i tregoj nënës edhe babait. Nën, baba, sa po u ktheva nga kulla e ndaluar? Eliana, të kam thënë që të mos shkosh kur në atë vend. Por, atje ishte një kuror dhe shkëlqente. Shkëlqente? Eliana u tregoi të gjitha ato që kishin ndodhur. Shkëlqeu? Oh, jam kaq i lumtur për ty. Unë nuk e kuptoj. Do të ta tregoj kur të rritesh dhe pak. Ndërsa mbreti u lumturua, mbretëresha shikonte e zemëruar. Atë natë, ajo doli fshehtas nga pallati
dhe shkoj të takonte një shtrik që e njihte mirë. Zonj? Unë e di pse ke ardhur. Ke ardhur sepse kurora ka shkëlqyer, apo jo? Po, çfarë duhet të bëj? Mas o shqetësoj dashur, kam përgatitur këtë unaz që ta vendosësh në gishtin e burrit tënd. Magjia e unazës do ta bëj atë ta urrej vajzën dhe do të shkatërroj çdo gjë që ajo prek. Helia tundi kokën dhe u largua nga i vend. Të nesërmen, ajo shkoi tek i shoqi dhe i vendosi atij unaz në gisht. Oh, çfarë është kjo që e ka qenë bukur? Një dhuratë e vogël nga unë. Nën, baba! Mbreti Trevor pa lianën dhe u drodh. Magjia kishte filluar të jepte efekt dhe zëri i saj e acaronte mbretin. Lianë, fol pak më butë. Oh, më falni, doja që të provonit këtë kek që kam pjekur. Shumë e kripur! Apo si mund të më sjellësh diçka të tillë një herë? Çfar? Jo, mua më duket i ëmbël. Pa shiko edhe gënjen. Magjia unazës kishte bërë që keku i saj ëmbël të merrte shije tjetër. Po ashtu, ajo prishte çdo gjë që Liana i jepte mbretit dhe bënte që ai ta urrente Lianën gjithnjë e më shumë. Ditët kalonin dhe Liana e shkrete shihte veten të shpërfillur nga mbretëresha dhe të urryer nga mbreti. Dhe kështu më në fund, ajo detyrua të rinte vetëm. Ndoshta ata kanë vështirësi në drejtimin e mbretërisë. Më mirë nuk po i bezdis për pak kohë. Dhe në një ditë të bukur, ajo shkoi të vizitonte dhomën ku qëndronte kurora legjendare. Kjo është një kurorë shumë e bukur. Ta shikoj pak si do duke me të. Wow, sa bukur. Po, çfarë po ndodh? Unë mund të vendosem vetëm mbi kokën e njerëzve të mirë. Po, kush jeni ju? Jam kurora legjendare që i përgjigjem çdo gjëje që ti do të dish. Oh, mirë, unë dua të di vetëm një gjë. Dhe kjo është? Pse kohët e fundit prindrit e mi janë kaq të çuditshëm? Dhe kështu, kurora i tregoi Lianës çdo gjë për nënën e saj dhe për unazën magjike. Pra, baba im nuk më urren mua, është vetëm një magji? Por nëna pse më urren, sepse do kurorën? Jo, kurorën nuk e do nëna juaj, por shtria. Nëna juaj është e paduruar, por ajo përsëri është grua e mirë. Kurora i tregoi Lianës se shtriga e keqe kishte përdorur dobësinë e Helias kundër saj, kështu edhe Helia kishte qenë nën magjinë e shtrigës për shumë vite. Shtriga do që të sundoj mbretërinë nëpërmjet fuqive të mia, por fuqitë e mia janë shumë të mëdha për të, prandaj ajo përpiqet të më kontrollojë nëpërmjet Helias. Por si do ta prishë magjinë nënës time? Mbretëresha duhet ta prish vetë atë, duke mësuar të jetë e duruar. Liana u mendua pak dhe papritur i erdhi një ide. Nëna ime i pëlqen zambakët, ndoshta ajo mëson të rrisa ta dhe të jetë e duruar. Edhe magjia do të prishet, por si ti gjej zambakët? Ma kërko mua dhe do t'i marrësh nëpërmjet magjisë sime. Duke përdorur magjinë e kurorës, Liana krijoi një kopësht me zambak të bukur ngjyros. Atë ditë, por pak më vonë, mbretëresha kaloi aty dhe pa kopshtin. Ajo ra më një herë në dashuri me zambakët dhe i urdhëroi kopshtarët e saj të kujdeseshin për to. Dhe kur Liana erdhi të shikonte, ajo nuk ishte as pak e lumtur të shihte kopshtarët që punonin kopshtin dhe jo mbretëreshën. Unë nuk e mendoja këtë punë kështu. Në të vërtet, kopshtarët nuk e pëlqenin Helian dhe ata nuk u treguan shumë të kujdesshëm me zambakët. Dhe kështu, kur ajo e vizitoi përsëri kopshtin, u zemrua shumë kur pa që disa prej luleve po thaheshin. Nëse ju nuk dini të kujdeseni për zambakët, atëhere këtë do ta bëj unë dhe askush të mos afrohet më këtu. Dhe për kënaqësinë e Lianës, mbretëresha filloi të kujdesej çdo ditë për kopshtin.
Në fillim ishte pak e vështirë. Ndërko, shtriga mundohi të përdorte fuqitë e saj për ta bërë Helien t'i urrente lulet, por dashuria e Helies ishte aq e madhe sa ajo nuk u zemrua kur me to. Duke u bërë duruar me lulet, ajo mësoi të ishte duruar edhe me njerëzit. Më falni madhëri, sepse supa nuk është gati. O, s'ka gjë. Për sot kam kërkuar një lloj të ri supe, prandaj le të vonohet. Shumë shpejt të gjithë e vunë re ndryshimin e Helies dhe filluan të donin atë. Një ditë, teksa Helia ishte ulur në kopësht, Jana erdhi dhe ul pranë saj. Nën, ende nuk kanë lulëzuar zambakët? Rëndësi ka që janë të shëndetshëm. Do të lulëzojnë kur t'ju vi koha. Unë mund të pres deri atëherë. Krejt papritur mbretëreshës i ra të fikët. Oh, jo, nën, e çfarë ndodhi kështu? Kuror, më thuaj, çfarë i ndodhi asaj? Më në fund magjia u prish. Tani ajo do të jetë shumë mirë. Ashtu siç i tha Kurora, të nesërmen mbretëresha u bë fare mirë. Gjëja e parë që ajo bëri ishte të hiqte unazën nga kishti i burrit të saj. Magjia u shtuk menjëherë, por mbreti ende i kujtonte ato që kishte ndodhur ditët e fundit. Si munda të sillem aq keq me Lianën time të dashur? Dhe Helia, duhet të isha më i vëmendshëm. Mos e fajso veten i dashur. Tani çdo gjë mbaroi. Prandaj ti harrojmë të gjitha. Un kam diçka për të të dhënë. Liana ngriti kurorën dhe e vendosi atë në kokën e mbretëreshës. Ajo vazhdonte të shkëlqente. Me çdukë të dyja e meritokeni kurorën. Un mendoj se kurorën duhet ta mbaj Liana. Ajo vërtet e meriton, sepse durimi i saj na shpëtoi të gjithëve. Dhe kështu, mbretëria ishte përsëri një vend i lumtur. Mbretëresha shumë shpejt e mori veten dhe u bë njeriu më i duruar nga të gjithë. Tani pas këtyre gjërave, mbreti ishte shumë i lumtur. Ai e dëboi shtrigën që ajo të mos i shkaktonte më kurrë të këqija mbretërisë së tij. Liana vazhdoi të ishte ëmbël si gjithmonë. Ajo mësoi të gjithëve se si durimi është një vlerë e madhe dhe mund të sjellë vërtet një ndryshim të madh nëse ti mëson të vlerësosh kohën dhe njerëzit.